Këshilli Ministrave është duke përgatitur licensimin e një shëqërie për të ndërtuar një termocentral që myri në malisht të korqës. Kjo është e rajpar që Shqipria për ndërmer një projekt të tilë për të prëdhuar energi elektrike për mes saj lënda. Ministria Energjis ka depozituar në kuvën një ligjit cili kërkon drushimin e statusit të tokës bujësore në zonën e ishkënetës në Malic dhe këthimin e saj në zonë minerare. Kjo si pasaj do t'i hapë rrugë e lejeve për shfrydzimin e depozitave gjigande me mineralin e torfës. Torfat mbulojnë fushat të cilat kanë qënë këneta më parë dhe kanë trashësi nga disa centimetra deri në 3 metra. Torfat janë lënë djekse të konsiderueshme me fuqit të ullët kalorifike. Analiza të regojnë se torfat janë shumë të përstatëshme si lënë djekse për prodhimin e energjisë elektrike. Ministria e Energjisë shprejt se ka kërkesa nga kompani private për të investuar në ndërtimin e një termocentrali, projekti cili do të kap vlerën në 170 milion e eurove. Një pjesë e energjisë prodhuar do të përdoret për ngroje serash dhe ngroje të qytetit të korqës. Janë 288 hektar tokë të cilët përmbajnë këtë mineral. Shqipria nuk ka shumë eksperienca në ndërtimin e termocentraleve. I vetë ndërtuar është e i vlorës, një investimi keshit për 110 milion eurosh, por që e dhe sot nuk është vënë në punë. Te cime që të punon të më ujë, por kosto e prodhimit e energjisë elektrike doli më e lartë edhe se qmimi me të cilin energjia importohet nga jashtë. Tashmë ndërtimi nga sjelë si tapë pritë të shpëtoj këtë investimë.